Atëherë mirëpresim Aleksandrin, Arjan dhe Noelin që vijnë tani. Arja. Kam një ankes. Çfarë ankese ke, Arja? Të gjithë keni ankesa. Të gjithë keni ankesa? Vetëm Noeli s'ka ankesa. Noeli që ka i kënaqur. Zine. Se më është vetëm me bijakët edhe mos merret. E kuptuat. I vjen vetëm kënga atyre. Kur dalin në Ardhën gjysmore. Po juve çfarë keni dëshirë që të bëni? Çfarë keni dëshirë që të bëni? Opa, bijakët. Ato e nuk. Okej, mos rini që dor bijakët këtë drejt, duhet të ketë barazdi këtu. Ka ke ngrën, more, makarona ke ngrën që të zbuti barë kështu. Qa do të thuash të në gjithë bukur? Qa do të thuash të shqiptarve në gjithë bukur? Do të kërcesh, do të avoj Alketa pak më vonë muzikë që të kërcesh dhe ti. E dipse se tani do vi një njëri që do këndoj për fëmijët këngët më të bukra që janë kryuar në njërë për fëmijët. E di ti? Kush është aje? Bozeku. Bravo! Do kënaqim dhe ne do dëgjojmë disa nga këngët më të bukura të muzikës shqiptare. Prandaj shko ulu dhe kur të vi ai Bozeku këtu, do të të marrë që të vish të kërcesh dhe të këndosh me të, dakord? Jo, se ashtu ju kem të akord, se pas të je prish. Kështë më gjamë? Opa, opa! E prish programin e dhëmë. Po pëse e prish programin? A pari shku të kaqe të talës. Duhet të shkoni të ullën i dali të gjithë atjes, dali do vi Luani. Do vi Luan Zhegu, një nga këngëtarët më të mirë muzikës shqiptare. Shkoni ullën i dhjo Luani, a i që me ndua të ju. Do vi Luani këngëtari. Ullën i, e, që është ai portofoli? Kujtë është ai portofoli, Noel? Kushe ka lënë, kemi gjetur një portofol? I kujtë është ai portofol? Ka lek aty për ta? Ose ke një ti? Baje një roarja se do vëmë regull pas pak të dyja bashtu. Ullu një njerë, tani, ullu ti tani amari sa tje bu vajzë shëmbullore tani. Ullu tani, bravo. Promis, shife këtu? Do bëjë një shëmbullore apo jo? Do ullë e shluar të lutëm aty se duhet bëjmë show tani, tani do bëjmë show në vërtet. Po shumë mirë, të gjitha do t'i bëjmë, të gjitha do t'i bëjmë. Të vazhdojmë pak me skenarin? Tani un pak kjas shpejt dhe pak më thuni u vrapo, un vetëm t'jem kështu.